Mirëmëngjes, përshëndetje të nderuar miq. Syri i Zenit kishte nxjerrë ca lajme sot me këtë qimpekën që është një nga gabimet e mia që e kam futur në gazetari, ke NTV-ja, e kam futur unë, ke i ndjeri Artan Tepelena. Kishte ardhur me atë shkollën e Shkodrës, që më shumë i blinin me lek ato diplomat edhe rrinte këtu nëpër Tiranë pa punë. Dhe pastaj nëpërmjet njeriut të vet Maxhunit, ish ambasadorit të Enver Hoxhës në Francë, mikut Sali Berishës, zuri pozita drejtuese aty ke NTV-ja dhe derisa eci përpara si besnik dhe përfitues i PD-së dhe Ilir Metës, dhe i Erion Veliajt, po këto janë tjetër gjë, s'është kjo gjë kryesore, po këta kishin konstatuar që protesta është në rënie dhe është politike. Po, mor, po, jo politike, po është thellësisht politike, sepse është kundër zullumit 36 vjeçar të politikës dhe bllokimit të arterieve të funksionimit të shtetit në një klikë blu dhe mavi ose rozë po të doni, të cilët jo se është qëllim në vetvete për të rrëzuar ata, po ata duhen rrëzuar sepse kanë qeverisur keq, kanë bërë një polarizim të tejskajshëm të shoqërisë, ku 4, 5 ose 6 ose 10 oligarkë kanë grumbulluar 80-90% të aseteve kombëtare. Dhe kjo duhet ndaluar, duhet bërë një rishpërndarje më e mirë e pasurisë e para. E dyta, që është edhe shumë e rëndësishme, në politikat e jashtme rajonale, gjeopolitike dhe botërore, aq peshë të vogël sa ka Shqipëria, duhet të ketë ndryshime. Bota është duke ecur në vija zjarri që ende nuk kanë filluar dhe është duke ndodhur ajo që quhet rivendosje e madhe. Ne nuk duhet të rreshtohemi as në njërën anë, as në anën tjetër, por duhet të qëndrojmë pak a shumë asnjanës dhe të lozim rolin tonë në histori që s'u kemi rënë në qafë asnjë populli tjetër. Ne nuk ka pse përzihemi në lojën e madhe të Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara në Lindjen e Mesme. Ne urojmë që ata të kenë paqe. Ne nuk jemi kundër popullit palestinez martir, sepse i ka rënë fati keq që në atë vend ka ambicie një fuqi e madhe siç është e armatosur ushtarake, siç është Izraeli. Sepse po të vihemi kundër Palestinës, të cilët aty i ka caktuar Zoti, ne vihemi kundër Zotit. Por ne nuk ka pse rreshtohemi as kundër Izraelit, sepse është sikur t'i kundërvihesh zjarrit. Ne vazhdimisht nga territoret që na ka caktuar Zoti, sidomos këtë shekullin e fundit, kemi qenë një nga kombet më të mëdhaja, por gjithmonë na kanë tkurrur dhe na kanë zvogëluar, por nuk kanë mundur të na zhdukin dot dhe nuk do të na zhdukin dot kurrë, sepse ky është vullneti i Zotit. Madje vullneti i Zotit ishte dhe ai rrethimi me gardh, me arrogancë atje në jug, në Vlorë, në Nartë, në Pishë Poro, Zvërnec, dhe ai grushti që goditi atë banorin atje që kishte dalë për të protestuar. Dhe ai grusht bëri që të irritohej gjithë Shqipëria dhe të grumbullohej kundër këtij dhespoti të pandriçuar, arrogant dhe që ka 13 vjet që e përdor Shqipërinë si plaçkë tregu për ta grabitur. Nga frika e aferës McGonigal është duke shitur gjithçka vetëm të qëndrojnë në pushtet dhe të mos e dënojnë. Ndryshoi korridoret energjetike të cilat do të vinin nga Shqipëria nëpërmjet kompanisë Exxon Mobil më 2017 dhe hyn grekët në lojë dhe i siguruan që çështja e tij do të mbyllej në dosjen McGonigal dhe pas kësaj garancinë tjetër ja dha Jared Kushner, i cili nuk lot për Amerikën, por është një nga njerëzit më të rëndësishëm të agjendave Jewishe dhe është një nga miqtë e mbretërve të Jewishve që janë familja Rothschild. Sigurisht dhe me ta ne nuk kemi punë, po fatkeqësi është që ata ja kanë vënë syrin Shqipërisë dhe kanë filluar të kërkojnë të ngrejnë enklava dhe geto të Jewishve nën maskën e resorteve që duan të ngrejnë në Sazan dhe në gjirin e Vlorës, vende të cilat ata ja kanë vënë syrin prej mbi një shekulli, i kanë ëndërruar që t'i marrin ato territore, por ato territore Zoti ja u ka caktuar shqiptarëve dhe shqiptarët do t'i mbajnë. Edhe Zoti t'i kërkojë ato vende, shqiptarët nuk duhet t'i lejojnë dhe duhet t'i mbajnë vetë. T'i zhvillojnë vetë, ashtu siç dimë vetë, me sa më shumë rregull, me sa më shumë ligje, ku kryesorja është që jo vetëm atje, por në çdo vend që zhvillohet turizmi në Shqipëri, vija bregdetare 200 metro nga deti ose 300 metro nga deti, siç e ka ligji shqiptar, duhet t'i takojë popullit dhe kushdo ka të drejtë të vendosë një çarçaf atje dhe të bëjë plazh. Dhe kjo duhet të zbatohet. Pse është thellësisht politike lëvizja e protestave popullore? Është politike se duhet të rishkruar kontrata me shtetin ku të mos lejohet që një njeri, një maskara si ky që ka ky rilindasi që ka mashtruar dhe sa herë që i vjen ngordhja kërkon të gjejë strehë ke xhaketat e vjetra të cilat ai i ka urryer dhe ju ka futur nga një shkelm bythëve si Namik Doklia e si gjithë ata të tjerët që grumbullovi pardje duke ju kërkuar ndihmë dhe duke u përpjekur të gjejë strehë tek socialistët e thjeshtë, të cilët janë përfituesit më të vegjël ashtu si gjithë shqiptarët e tjerë në zinxhirin hierarkik të Partisë Socialiste dhe që e votojnë atë për traditë edhe për bindje, por që vetëm një grup i vogël maskarenjsh dhe hajdutësh, pelivanësh, ke Partia Socialiste që quhen Rilinsa, e kanë vjedhur dhe e kanë plaçkitur jo vetëm Partinë Socialiste, por gjithë kombin tonë dhe socialistët e thjeshtë duhet t'i kthejnë kurrizin dhe ta braktisin Edi Ramën. Duhet rishkruar kontrata për shtetin, ku shteti të vendosë ekuilibra që mos bjerë në dorën e një njeriu. Duhet të krijohet president nga populli, i cili sa herë partitë politike çmenden ose bien në dorë të njerëzve si Rama dhe Berisha apo edhe Fatos Nano janë përpara, më përpara një udhëheqës thellësisht i korruptuar, ë populli të zgjedhë me votë të lirë çdo person që del të thjeshtë që del nga radhët jashtë partive politike. Dhe ky president duhet të ketë këshillin e vet presidencial për ta balancuar në fuqi me përfaqësues nga katër komunitetet tradicionale shqiptare. Shteti shqiptar duhet të luftojë agjendën Kalergi, ku planifikohet si në të gjithë Evropën dhe në Shqipëri të fusin të huaj me raca të tjera që është më e rrezikshme dhe me etni të tjera. Raca përcaktohet nga ngjyra e lëkurës. Dhe të ndalen agjendat, agjendat që pengojnë rritjen e numrit të shqiptarëve, siç janë këto agjendat e flamurit të ylberit dhe këto të mos promovohen. Po kush të dëshirojë, le të ndjekë çfarëdo lloj axhende seksuale të vetën. Shteti nuk e pengon, njëkohësisht shteti duhet të vazhdojë traditën e vet thellësisht laike, të jetë i distancuar nga çështjet e qiellit, të besimit dhe të mos përzihet në punë në punët e fesë, të jetë i baraslarguar, të ruajë administratën e vet thellësisht të defetarizuar, të mos ketë orare ku të falen ose të bëjnë shenja fetare, kryqin, a të falen, a çfarëdo lloj shenje tjetër fetare gjatë orarit të punës, por si zyrtarë të shtetit të jenë rigoroz dhe të zbatojnë betimin dhe ligjet e shtetit. Përfaqësuesi i shtetit dhe mbajtësi kryesor i sovranitetit të kombit duhet të jetë presidenti, ai që zgjidhet nga populli dhe të jetë një aktor kryesor në ekuilibrin e jetës politike të vendit dhe mbi partitë politike. Partitë politike nuk duhet të përpiqen të marrin drejtimin e protestës, po sigurisht duhet dhe është mirë që të gjitha ato që janë me idetë e protestuesve të marrin pjesë dhe ta mbështesin në periferi këtë lëvizje të madhe që kërkon të çinstalojë këtë regjim propagandistik dhe kleptokrat që është vendosur në Shqipëri. Sigurisht në politikën e jashtme shqiptarët nuk ka pse të jenë as kundër myslimanëve, as kundër rusëve, as kundër Izraelit, as kundër Amerikës, as kundër Evropës. Me të gjithë do bashkëpun, duhet të bashkëpunojë mbi bazën e përfitimeve reciproke ekonomike dhe politike. Mos harroni që në politikë nuk ka miq dhe armiq të përjetshëm në diplomaci të një kombi. Të gjithë janë të përkohshëm, por miq tradicionalë sigurisht duhen ruajtur në rajon me një vlerë të paçmuar. Duhet të ketë një bashkëpunim të lartë më të madh midis shqiptarëve të Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi dhe Shqipërisë, të ketë një bashkim sa më të madh kulturor dhe politik në qoftë se do ta lejojnë rrethanat ndërkombëtare dhe politikanët shqiptarë duhet të luftojnë fort për këtë ide të madhe për të cilën dhanë jetën rilindasit tanë. Sigurisht shteti shqiptar duhet të jetë tolerant dhe me pakicat dhe t'i trajtojë ato me të njëjtat kritere ligjore siç trajton dhe shumicën etnike që është populli shqiptar i cili dikur ka qenë një nga popujt më të mëdhenj në Evropë, ndoshta pas gjermanëve. Njëkohësisht, ne duhet të përpiqemi të mos biem në lojën e madhe të elitave për të futur botën në luftë dhe ne të hyjmë në luftë me popujt e tjerë të Ballkanit. Duhet të përpiqemi t'i ndërgjegjësojmë dhe elitat politike të këtyre vendeve që janë fqinj me ne si Greqia, Serbia, po Bullgaria dhe Rumania, që të mos përfshihen në axhenda vëllavrasëse, por të ruajmë me zgjuarsi bashkëpunimin ekonomik dhe miqësinë, sepse këto vende që ku ndodhen popujt tanë përkatës, i ka zgjedhur historia, fati dhe ne duhet ta shfrytëzojmë në maksimum për prosperitet të secilit popull në Ballkan dhe jo të hyjmë dhe të bëhemi vegla në një konflikt të madh botëror që mund të ndodhë në të ardhmen. Kohë të rrezikshme po kalojmë dhe duhet që këto kohë të rrezikshme t'i kalojmë me shumë durim dhe me shumë zgjuarsi. Duhet të ulim njëkohësisht çmimet e të patundshmeve me çdo lloj politike, të rritim investimet në bujqësi, të rregullojmë infrastrukturën, të ndryshojmë sistemin shëndetësor dhe të ketë të paktën nga një spital rajonal në. Gjashtë rajone të Shqipërisë dhe jo të jenë të përqendruar të gjithë ke Nënë Tereza, të nxitim me politika të mençura zhvillimin e qendrave të mëdha tregtare në të gjithë territorin e Shqipërisë, të ulim çmimin e karburanteve, sepse e kemi këtë mundësi më shumë se sa Maqedonia, Kosova, Greqia, Mali i Zi, dhe për të gjitha këto ka një hap të parë. Rama duhet të ulet në bisedë dhe mos e ketë mendjen ku të kap çengelin nga sionistët, nga socialistët, nga Gramoz Ruçi, nga kërkon një strehë që të shpëtojë. I vetmi shpëtim i tij është arsyeja, logjika, të ulet të bisedojë me përfaqësuesit që do të zgjedhin protestuesit, sepse ai e shikon që nuk është i dëshiruar nga masa më e madhe e popullit shqiptar dhe thjesht, thjesht, just do it, një qeveri e përkohshme të rregullojë kontratën shoqërore në kushtetutë dhe Shqipëria të vendosë ekuilibrat duke hequr presidentët të tipit karnavalesk si Bajram Begaj dhe Shqipëria të fitojë dinjitet. Ai që menaxhon paret është përfaqësuesi i mazhorancës që grumbullon dhe shpenzon paret dhe ai që mban sovranitetin e shqiptarëve është ai që e zgjedhin direkt shqiptarët dhe jo një grup i vogël specialistësh, më falni socialistësh ose demokratësh. Kjo politikë 36 vjeçare i ka ardhur fundi. Ashtu siç u rrëzua busti i atij të vdekurit, duhet të rrëzohen këto dy bustet e të gjallëve nga shqiptarët. Një erë e mirë po fryn dhe askush s'ka të drejtë të akuzojë protestuesit si vegla në duart e të tjerëve. Ata janë vegla të ndërgjegjes së vet, të kockës së vet që ka vojtur kaq shumë dhe ju bëj thirrje dhe shqiptarëve të diasporës sa më shumë të kenë mundësi të kthehen dhe të japin kontributin e tyre, qoftë këto ditë të rëndësishme për ndryshimin e historisë së kombit, që do të jenë ditë historike, ashtu dhe në vazhdimësi për të mos lejuar planin Kalergi. Duhet hequr pashaportat e atyre që nuk janë racë dhe etni shqiptare dhe që kanë ardhur me pashaportat e Bajram Begajt, rreth 30.000 pashaporta të të huajve. Ky vend do të ngelet i shqiptarëve dhe shqiptarët do të punojnë dhe do të jetojnë këtu, ndërsa të tjerët mund të vijnë si turistë, mund të vijnë me leje të përkohshme të punojnë, por jo si qytetarë të këtij vendi. Qytetarët të këtij vendi do të jenë dhe duhet të jenë vetëm shqiptarët. Nuk kemi urrejtje racore për askënd, por duam vendin dhe racën tonë, duam të zbatojmë verdiktin e Zotit që këtë tokë na e ka lënë Zoti dhe historia të parët tanë dhe duhet ta mbrojmë me çdo kusht kundër kujtdo qoftë. Tung tung Shqipëri e shqiptarëve, vdekje tradhtarëve.